Ura, po. Kozi, iki vëlla, i bori Kozi 20 20.000 cicë për 4 ditë. Kush i kap 20.000 për 4 ditë? Qa thu ti, re, edhe, Edhe edhe, ej, gjëni publika, zë edhe drejtor. Ej, gjak ftohtë, gjë mirë, se kesh këto e harru. O më thotë Kozi. Gjëni mirë, me rëp shtëpia publika që gjëni mirë, vetëm shpejt e që të t'ju do medi. O gjak ftohtë. Më thotë mu, s'du ta përmend emrin. Okej. Më thotë mu, më thotë, më thirr fil- më thirri thot filani dhe ta do ikim me losat blackjack ja poker. Tash vëlla tash nuk luj bixhoz. Po, tash nuk luj vëlla bixhoz, do. Tash po thash ta jap unë çelësin e shtëpisë, mos ma prish gjumi tash tre katët natës, po tash i hap derën dhe ikë vëlla tanë e flen. E në vëlla unë iki flen 2-3. Ky vëlla vjen në ora 7 mëngjes. Se kam gjunë, isha të flejt. Si që që i kujtohet në gjë e fort. Edhe, na ishim vetë në shtëpi. Kupton? Vetëm unë edhe Kozaku. Edhe kur u fut mera, vëlla, ki ka pi barja, ka pi alkohol. Ka pa këpuca në shtëpi mrena. Po këpucat e mia dhe këpucat e karit, o vëlla. Edhe u put në dhomë dhe ka mbyll derën. Edhe unë e qohem në ora 9, 9 dhe gjysë. Edhe du më fut në dhomë e kish mshel derën. Era kom, era kontragar. E kish mshel derën me qelë. Edhe, po me të puna ishim shpi, o vëlla. Edhe iki unë në shkoj në punë, o vëlla. Edhe më merr telefon kos. O vëlla, thot, ha. Tha jam tu, tha që tre gjumë, tha që tre orë për gjumë, tha do më ka bangë, tha du me bo shumë. Është dikush në shtëpi. O, qia, mo, ku marrë në vëlla në ora 12. Ja, pa derë, u pute polishurët. Ja, tha motur, me do ata, o shpia me rapë. Paranoja Kozaku. O, vëlla, i kishë dhim barku djalit tu prit me bo shurën. O, vëlla. Edhe vjen baba jem, ka në ora 2 të unë shpi, me marrë Kozakun me shëtit. Baba jem e do Kozakun shumë. Edhe, ja bën baba jem, o Kozak, si e, thot, a e mirë, thot. Ja, mirë, thot. Po qa po në ku ishe, kështu thot, ja isha me një shok, edhe ja bëj Kozakut mësim, mos ha kamit e gu. Babës tim ku ke qenë? Po. Me u thot mirë. Nesit ki prap kthehet në ora 4, vëlla. Derën e lënë çelësi, thash vetëm unë e ti në shtëpi. I kish pas i kish pas lon topin me lek për mi aty ku i ka pas gjanët e veta. Unë e futëm edhe shko zaj të flet, po vëlla të flet. Kur i shoh vëlla janë 70.000 frank. Eu. Ku i ka marrë thash ky kar? Qot bi gjumi thash kos është vëlla ju që po thash ku ne grabite me vëlla, tha jo më vëlla, tha mi boni, tha mi boni, tha u më respektoj, tha i çuni, tha mi fali, tha 7000 frank. Tha si të respektoj, tha po më vëlla, tha koza kam dallë shat gjithë me të fal, tha lek. Tha edhe a, thash mirë, bravo. Edhe në gjë tani. Nesër vjen kari pra pa lek në shtëpi. Po ikën 7000 frank. Gjë tani. Tash ku i ke lekt? Ja dhash ta borxh atij tha që mi ka fal. O ku t'ja ku. Qa mashtru, si s'di me mashtru. Ua. Për kokë djalit. Për kokë Lloj djalit, ja ka monstre. dhënë borxh. Ja ka dhënë borxh. Që ka monster për zoti, Kozaku që ka monster. O për kokë djalit. Kokë për kokë djalin ja ka dhënë borxhin, vëlla. Ka shku ja ka lyp lekt. Po më tha mu, tha vëlla, s'më mi kthen lekt. Tha, shkush e tha, ai që mi ka falë ta lekt. Po për kokë trimit, po të rejsha në i djalë, ku më djali më legen, ai që ja ka falë lekt, ja ka kry prap borxh, dhe ky ja thirr telefonat do vëlla, thot, a mi kthen ato lekt. Qia thash, nonën, ku ka ra puna, o vëlla. A ja ka dhonë me ta karin. Këti karit si vi këtë tur me shku mi a lyp lekt. Po sa kom qesh. Po më dhe barku. Kështu, vëlla, kozaku në në Me kozaku po që s'm ka do puna, vëlla. Kenat pas kalon për zotin kozaku ty. Vëlla, kozin e kam shok, shok të luftës, vëlla. Shok të luftës. Kozi është legjendë, vëlla. Ma bërë mua e shikon babën tem një ditë. Tha dore me, të thot. Po që s'ja kapë dhe 1 milion, do vëlla, me është bot golit. Ku i shko menja? Babit tim, tha ja bënë tha golin, o vëlla. Po pra ku i shko sa djallëzor? Po si me ja bërë babit tim golin, tha ti jap, tha për kokë familje, tha ti jap 500 000. O, zot. Po kjo është karë, o vëlla. Është mësu me intrigat që bëjnë në Shqipëri, se shiko, do të themi gjë, o me në Shqipëri, bëjnë nga këto intriga, dhe Kozi ka thonë me vete, po se di Kozi që ke norma, ke sedër, ke karakter, ty s'ta kari për aq lek. Ja bo babës golin. Imagjino, vëlla. Kozi po ta ketë mundësit, ja bëj babës vetë, ja qiu Kozi, ja grabiti gjitha. Kozi po pat mundësi, po kur e hapi GoFundin për Lamborghini, tha njëri. Sa kam qesh atëre. Tha i vetmi do jam unë pra që do blej tha Lamborghini, tha me GoFund. Ai të paktën e di çfarë duhet kishte bo për mua me do, duhet kishte nimu njerëz të varfër, por nuk ka dalë me nimu Kozi njerëz të varfër. E, nuk Kozaku nuk jep lek po i pi xhepit, vëlla. Kam vonë re, nuk nxjerr fare. Ore vëlla, Kozaku vetëm shamer. Kozaku nuk jep. Po shkore bëj bamirësi herë nash, se si dihet Ore, Zoti ka ta kthen frikë, pesë Kozaku. fish. Kozaku ka frikë, vëlla. Dhe që ikin lekt, Kozaku futën paranoj. Qërë, që vëlla, po lekët ikin, o me lekët ikin e vinë, o vëlla, me lekët s'janë asnjë gjë. Jo vëlla, lekët vinë e shkojnë të ata si që harxojnë edhe dalin, si të ki, nuk ikin lek, vetëm që i vinë. Ky dhe grosh, a vetëm lekët mos t'i prishi. Jo, kjo vëlla shkon aty te komshia aty në Alia, zë vëlla. Ja bjen sandviçin lart aty edhe hec. Ne Bëj ne reklami, thot. Bëj sandviçin. Edhe me reklami bën o vëlla. Kam qenë vetë medi vetë aty kam pa gjanat. O, vita. Po kur ke qenë smundir ti tani? Kur ishe ti? Tani ishe në Shqipëri? Tani isha dhe unë, sa kam që kam marrë, dhe isha në dhjetor. Ah, po sa pas ke qenë? Sa isha, më tani isha dhe unë, ne bëma vitneri. Qyre Kozaku e ka jetën e mirë Shqipëri. Tojmë që atë tojmë. Jetën e mirë, jetën E e ka, mirë. i ka, a di çfarë është problemi vëlla? I ka dyert e hapur. Kozaku është artist, shumë ke parasysh është komedian. Edhe e dojnë Kozakun. Po, se është artist, është komedian. O 900 veta shkajni ju që jeni pjesëtar të lojës. Shkoni komentoni, jo vëlla te video, se çtunën dalin fitues dhe nisën lekt. 900 veta shkajni këtu, shkoni myt në koment, o vëlla te faqja ime edhe like-a. Shkoni futuni të gjithë aty, edhe repost bëni që t'i përhapet video. Unë të shtunën vëlla i kam 10 fitues ka 200 euro, kështu që mos thuni e po me se dita, ja ku jeni tani. E, po futem unë pra prit se po futem dhe unë më vonë. Ty Se të ti jap viti këtu, marrë afër, jeni afër. Ose mi qok shumë me twist, mos të vrit menjen. Kur ti vjen i merr në dorë vëlla ty ta, mos Jo, e mi ka. qok me twist, s'ka gjë. Si të kish qefin. O Medi, vendrim, fol o vëlla. Të Jeni bëj shaka, 800 e,